Po ashtu ishte një ndërqarqet me largimin më të madh të emigrantëve nga Shqipëria. E dini që bashkitë e qarkut të Elbasanit, prenja si Librazhdit, Riku, Belçi, Gramshi, Peqini, janë po ashtu përfshi dhe Elbasani vetë, se nuk është se ka, i ka bërë në një investim të madh. Janë ndër zonat me më pak investim të bërë nga Partia Socialiste, por janë zonat të paprekura. Ndërkohë që kur ka qenë Partia Demokratike, ka investuar thuajse në çdo rrugë që lidhet dhe mes fshatrave, ka bërë rrugën Tiranë-Elbasan, ka bërë rrugën Elbasan-Librazh tek shumë radhë, në kohën e... Pra ka dhe në mundësin për të bërë investimin më të madhë që është hidrocentrali i madhë në Gramshi Banjës që ka prodhuar rrugë të reja, punësime, tjere, tjere. Ndërkohë që Partia Socialiste ka prodhuar vetëm degradim, largim, kështu më radhë, ashtu siç edhe dy drejtusit historik me qenë si ju thatë për drejtus këtet, për që e historik, po me lidhe qoftë kriminale apo edhe të korruptuar të Partia Socialiste, nuk janë më në Elbasan. Pra ka ndërguar një, po themi, drejtus të ri, cili nuk është provuar në njerë, përveç se tek GNA-nda që ka marë 0.5 apo 0.6%. Ok, Selejani, a do premtoni, është fjallë madhe, po du mundohen të bëni një fushat të qetë në Elbasan, duke pasu pa dyshim gjithë të specifika që ju listuat, duke pasu dhe parasyllë në njarët e kaluar atë hidhura. Du mundohen të jeni më të qetë në këtë fushat takte në Elbasan. Shka, unë... Për mos tensionuar, për mos polarizuar situatën, se realisht nuk i vlen as kujtë. Edhe qytetarë lodhen, kushon... Po, ju them që fushata në Elbasan, për sa më përket, do tjetë pa diskutim me denoncimet forta, me vëmëndjet fort ndaj gjdo shqetsimit qytetarëve, por do tjetë një fushat ku personalisht do teci tek dhe me duar në gjepa vetëm, në gjdo zonë dhe në gjdo cep të qytetit Elbasanet, pa pasur nevoj për asë një. Vetëm, në gjithdo cep. Që që në këtë kuptim, për jo them që fokusi do tjetë tek prezentimi i alternativës tonë, i programit tonë, që do të dalë shumë shpet dhe i dakimit, po, që është gati, por do të dalë shumë shpet bashkë me ekipët që do të prezentojnë, dhe unë mendoj që nuk do të ketë asnjë... Nëse do të ketë, do t'jemë aty dhe do të përbalëm, por nuk do të ketë shqetësime që vinë për shkak të qëfar do loj involvimit të pa dëshiruar. Rezultati, ndari, me një rezultat, një parashikim objektivi ove. Do fitojmë ne. Sa? E di që të thonë gjithon do fitojmë, po me jemi ndari deputetës në Elbasan. Unë nuk i do të me logikën që të luaj me kungulleshka, unë them që do fitojmë ne. Pra, se sa? Do të shofe. Ti vetë, ke një objektiv, ndjesë e rëtove me tjerë. Objektivi im është që dhe objektivi Partisë Demokratike është që ne të fitojmë. Pra është një qark i cili do të fitohet nga Partia Demokratike. Edhe me një deputet më shumë, qëhet fitore për? Apo do në të aseloni më shumë? Fitore qëhet edhe nga një vot më shumë, deri të të marim 13 ne, apo 14 ne dhe asë një pësëja. Oke, po do në 7-7? Quhet Barazim. Oke. Arteliani, dua të thues për nesër, i komunikohet akuza të Liberishës, shkurtimisht. Po nuk është se ka lajmë edhe këtu. Është gjë e zëvuar, po. Është një proces që në këndë vështrimin tim, me kam thënë pavarësisht inkurajimit dhe mbështetjes që unë i bëjë strukturës posaçme, antikorrupsion në përballje me krimin apo korrupsionin, që rasti Zotit Berisha e dëmton perceptimin tek publiku apo besimin e publiku tek SPAK-u për si një institucion i cili bënd drejtësi për shkak të disa shkeljeve dhe tekalimeve ligjore. Para në përkimin e masës në fillim të kufizimit të lirisë lëvizjes, pa marë më parë, po themi, autorizimin nga kuvëndi për këta, më pas izolimin, më patë drejt nërkoj që nuk e në byllur e timet. Ju e shifni nërkoj që për shumë rastet tjera, dhe unë mëndoj që këtë duhet jetë standart, sepse ka një logik në shtumë atë edhe nga opozita, që unë nuk jam dakord, ka një logik të një, po themi, represioni masiv që burrat të gjithë në burg e tjere tjere. Në burg duhet shkoj kushdo, pasi përbalet me faktet, po themi, në gjykat, dhe pasi të ketë një vendim gjysor, apo në rastin, kur duhet izolohet për shkak se ka mundësit të prishprova, të intimidoj, po themi, dëshmitarë, etjere, etjere. Pra duhet jemi edhe në këtë rast, Zoti Berisha duhet ishte i lirë deri në përfundim të gjykimit në ti. Nuk është individ dhe shkryetari opozitës, nuk është individ që mund të largohet nga Shqipëria, apo jo, nuk është se ka në gjendor për të
dhe prishur në një provë të re, se bëhet fjalë për një çështje që ka 11 apo 12 vite, kështu që në këtë këndvështrim mendoj që duket më shumë një akuzë politike se sa një akuzë penale. Në fund, shteti Bektashi, dëshiron të bëjë një koment? Po patjetër, mos është tani vetë për përgjigje besimit. Unë mendoj që duhet që pra çfarë mendoj në këtë rast. Mendoj që politika duhet të rri sa më larg dhe e pa përfshirë në çështjet e besimit edhe të komuniteteve fetare. Kjo ka një problem në parim njërë. Së pari, propozimi apo bërja publike duhet të ishte nga komuniteti Bektashi. Apo ja. Ata kanë përfaqësuesit e nderuar të tyre të cilët mund të bëjnë propozime për mund bën kërkesa, kërkesa propozime, por ky është një propozim, jo kryeministri. Së dyti, mua më duket, më thën të drejtën që Edi Rama për shkak se rrethohet në përgjithësisht nga këta lëpirësat që ka marrë rreth rrotull dhe nuk ka njerëz më që i thon shiko se kjo është çmenduri, ka arritur në fazën që ka delirin që çdo budollëk dhe idiotësi që thot do t'ia duar trokase sikur ka thënë gjë të mençur. Dhe jemi pikërisht në këtë gjë edhe këtu. E para, kjo ka shumë komplikime në raport me komunitetet e tjera fetare, keni pas që ka një reagim. Kisha nuk kretarin e komunitetet musliman shqiptar. Që gjithë, dhe ka një reagim me të drejtë e dyta, po që pun ka Edi Rama, pra po themi, besimtarët Bektashinjë janë në të drejtë në tyre dhe janë të nderuar të besojnë dhe të kërkojnë edhe, po themi, që të jetë shtetë urdhri. Po shpun ka Edi Rama si që bënë sikur pasin ndan lokmat këtu të pushtetit, të burimeve natyrare, të tokave, të kush pasurohet, kush po themi varfrohet e kështu me radhë, tani të ndaj dhe besimet. Pra ky ishte një ideolog i madh që ndante dhe Islamin, e bënte Islamin modern, pasaj ky hyn te pjesa e krishterëve ndan ortodoksët, pasaj hyn këte te katolikët, pasaj hyn te protestantët, po shpun ka kryeministri në vendin politikan me punë. E pati çat termash kishte ai. Pra kjo është të bësh luftë ndaj komuniteteve fetare pa asnjë arsye. Pra do besoj njerëzit tek Edi Rama, se duket vetja si Zot tani, dhe meqense Edi Rama është ky Zoti që i rrin ca, që e shohin si Zot, se njëra i thot Zeus, tjetra i thot që s'kujdeset për veten si Perëndia, se një tjetër i thot që është 10 hapa para. Ky tani ka fluturuar, edhe në këto fluturime mendon që si Zot do ndaj, Islami është ai që përcakton ky, komuniteti Bektashi është ashtu siç e përcakton ky, komuniteti fetar katolikët janë kështu, ortodoksët janë ashtu, protestantët janë si do ky, po këtë çmendurim është e padëgjuar. Pra nuk e di pra, Zululandi kur u nda, nëse jemi në këto kushte. Ju nuk jeni kundra këtij shteti, por jeni që të kërkohet, po kërkohet pra pikërisht. Po nuk i fare këtë diskutim, unë jam. Nuk ka punë qeveria shqiptare thonë. Që kryeministri bën luftë me komunitetet fetare. Dhe ndërkohë dhe komunitetet Bektashi i merr një të drejtë për të bërë lajm se gjithë kjo është që dali një herë në lajm sikur bën lajm si lider global, se është i smur. Pra është narcisist, është i smur dhe ka përfunduar e ke djush prej në shqiptarëve ti që pra në Shqipëri ka pa diskutim që është për tu vlerësuar çështja e sa më shumë njeriu bëhet vjen në mosh edhe plaket. Thuhet aq më shumë piqet. Po ka disa raste ku plaku bëhet si fëmijë. Ky është si fëmijë, i duket lodra. Është në kushtet ku për shkak të pleqërisë të keqe e ka marrë për keq, është bën si fëmijë. Shifeni, është në këtë nivel. Celiani, shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi kisha në këtë bisedë, turoj një vim ditë të mbarë.